Në kryet të herës, Prokuroria e Posaçme ka pasur një penges procedurale për të ushtruar ndekjen penale ndaj dy të pandërve që unë përfaqësoj. E pengesa është pikërisht vendimi i gjykatës së rrethit gjyqësor e Elbasan. Nuk mund të ushtrohet ndekje penale nëse faktet janë administruar dhe po themi kanë shërbyer si bazë për dhënien e një vendimi gjyqësor të formës së prerë, siç është rasti po themi vendimit të gjykatës së rrethit gjyqësor Elbasan. Eri theksoj, janë të njëjtat shoqëri të administruan atë proces. Këtë deklarim të avokatit Klodian Skënderi, ish ministri i drejtësisë Ylli Manjani, e shikon si ngjarje të rëndë për drejtësinë, kushtetutshmërinë dhe sigurinë ligjore në këtë vend. I kam lexuar të dyja aktet dhe fatkeqësisht është e vërtetë, të nisësh një çështje dhe më keq akoma të ngresh një akuzë zyrtare ndaj të njëjtit person me të njëjtat fakte për të njëjtën ngjarje dhe mbi të njëjtat pretendime është ndaluar. E ndalon Kushtetuta e Republikës, Konventa Evropiane të Drejtave të Njerëzit, legjislacioni penal në Shqipëri. Gjykimi për së dyti, thot Ylli Manjani, lejohet vetëm nëse ka një fakt i ri, i cili qon në një akuzë të re ose në pafajsi. Në 2000 vitet e fundit ka qenë ndaluar gjykimi për herë të dyti të njëjtit person për të njëjtin fakt. Po të gjykosh një gjë të gjykuar më parë nuk lejohet, po të lejohej kjo, bota do të ishte bërë kuplara. Ndaj konsideron një ngjarje të rëndë akuzën e përsëritur pasi është gjykuar më parë, ndaj Stella Gugalljas. Deklarimet e avokatit të saj meritojnë vëmendje publike dhe jo ignorim. Spak po e bën standard sjellje këtë gjë për fatkeq. Ka edhe çështje të tjera aty që janë gjykuar më parë nga institucionet kushtetuese në vend. Kujdes, kjo sjellje përbën rrezikshmëri publike. E kuptoj, thekson ish ministri i drejtësisë, dëshirën publike për të përçudnuar Stella Gugallen, pjesë e drejtësisë popullore kjo, por nesër do jesh ti Stella e rallës. Ndaj kujdes. Një metodologjika, njëri ekspert, se këtë ka bërë shkollën...